Jemi rikthyer në studio dhe në një komunikim në lidhje telefonike, un kam Fejzullah Osmani në Shtiriu, i cili në Zveçan ka bërë edhe flamurin shqiptar dhe serbët kanë zgjedhur që ta kërcënojnë. Se çfarë ka ndodhur, do ta pyesim atë në një komunikim në lidhje telefonike që e kemi në formë të drejtë për drejtë. Fejzullah, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Faleminderit që të kam në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Unë e thash edhe pak minuta më përpara, serbët të kanë kërcënuar pikërisht për flamurin që ti ke bërë dhe ne kemi pamjen e mënyrës se si ti ke reaguar për të mbrojtur të drejtat e Kosovës, Shqipëri-Kosovë, ne jemi një. Çfarë ka ndodhur më tepër? A mund na tregosh? Shefone, kur është në dritë flamurit për të varë dhe heqë flamurit të, kam qërë shumë në mështë. Do shta duhet të regulojmë vetëm pak audion e ti, sepse ne nuk arim që të dëgjojmë plotësisht, jemi me të rion i cili ka bërë një reagim në fakt, Fejzullah Osmani ka bërë një reagim në rrjetet sociale, ka hedhur dhe një foto, po ato e ka bërë edhe atje live në Zveçan. Fejzullah, të përshëndes edhe një herë. Falënderit gjithashtu edhe unë ju përshëndes. Falënderit për pesën për në shumë në televizorit. Faleminderit juve që jeni të pranishëm në këtë program. Çfarë ka ndodhur nëse mund na tregosh? Kur hec në muri i Serbisë në komunën e Zveçanit, edhe në dukë në muri i Kosovës, u hec këtë në muri i Serbisë, dhe më thonë, unë e isha i lumë të jo dhe komunë, po besoj të shdo shqiptar ka qeni lumë të datë më. Edhe unë e vendohë sa që që kajta baj një kote në Kosovën, aja kota e Kosovës e Shqipërinë. Pasë e shojë postova në rrjetet sociale dhe në TikTok. Këtë foto e ke hedhur edhe në rrjetet sociale, apo jo, Fejzullah? Po, po, po. Aha. Basë sajtë, kam pasë shumë kështimin nga sërë në njërë. Nuk i njërë. Në në lojtë të shumë. Në në që kemë në frilë, a fatë, në që kemë në frilë, a fatë. Në që kemë në frilë, a fatë. Ju keni të drejtë për ta mbrojtur atë. Jeni ndjerë i kërcënuar? Jam ndjerë i kërcënuar, për i friksuar as pak. I friksuar as pak. A kërkon kjo një guxim të madh që ju keni bërë? Po, edhe kërkon guxim, kërkon guxim, se atë ishte para komunës në Zveçan ishën edhe oligantët, po ishën e njësia jonë speciale shqiptare e Kosovës. Qëfar kanë thënë familjarët tuaj kur të kanë kërcënuar? Ati është mos e frigovë, mos ke frigë asë pak. Vetëm rrujë në të gjithë mësë në shku. Sulme drejtjush, Fejzullah, sulme drejtjush kanë qënë të drejtë për drejta? Po, kanë qenë në Instagram dhe në kamerën, kanë firë. Të kanë firë dhe në kamerë për të kërcënuar? Po, po. Të kanë dërguar mesajët të ndryshme? Po, lëjë mesajët. Qëfar përmbajtje kanë pasur mesajët? Hajtë me edhe në liharë, jena të spritë, dhe përsot që ndo këtë është një protesta dhe një provinqë, të ura i vërës, a vjenë. A vjen edhe të tja, ti nësë të shumë shumëta, dhe të më të shumë. Ka ishën të shumë të Fejzullah këto mesaje në rrëtë sociale? Po. Kanë tentuar të të takojnë në forma nga më të ndryshmet? Po, po, po. Si për shumë, duke kontaktuar mishë tua, jo se njërës të afert? Në ka të shkrujt, elbet më shpubi, viktim. Pra, kanë tentuar të afrohen drejteje? Po, po. A ke kërkuar ndim nga institucionet? Jo, s'pak, nuk e kam dërmen të kërkuar ndim. Kjo gjë, Fejzullah, doli nga rrjetet sociale. Pra, gjithë kjo reagim ka depërtuar nga rrjetet sociale, duke qënë që ato tashmë janë komunikimi për herë shumë i njerëzve me njëri tjetërin. Por, ju kërcënimi nuk e keni pasur vetëm në përmjet rrjeteve sociale, apo jo? Po, në qënë, live nuk kam pasur kërcënim për jashtë, në? Po vetëm në rrjetet sociale. A zëto është ti, si gjithë rritë e tjerë, që pamërësish kërcënimeve do të ambrosh identitetin tëndë? Po.
Pavarësisht presioneve që mund të kesh. Fejzulla, ju jeni shembulli i gjithë rinjve se si duhet të reagojnë kur duan të mbrojnë vendin e tyre, të drejtat e tyre, të reagojnë në format nga më të ndryshme siç ata i mendojnë. Unë falenderoj, dëgjohemi pak me shkëputje, por realisht falenderoj shumë që ke gjetur kohën për të pasur në program dhe për mesazhin e bukur që i jep të gjithë rinjve të tjerë për të reaguar aty ku është për të reaguar dhe për të mbrojtur identitetin e tyre. Të falenderoj shumë. Falenderoj shumë edhe për juve. Të përshëndes. Ndërsa ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë, për të gjithë ata që janë duke na ndjekur, shumë shkurt do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do rikthehemi pas pak, sepse do të flasim, do të kemi një panel për sa i përket pasurive të paluajtshme dhe mënyrës se si po operohet në tregun shqiptar.